Mirëmbrëma, zonja dhe zotëri, po takohemi drejt për drejti në ekranin e Klan Kosovës dhe analizën zgjedhore. Sonte do të jemi bashkë me një nga anëtarët e shtabit, kandidatin për deputet nga radhët e Lidhjes Demokratike të Kosovës, zotin Arben Gashi, i cili do të jetë përballë analistëve në studio. Fillimisht po i them zotit Gashi, mirë se erdhe në studion e analizës zgjedhore. Shpresoj që në këtë periudhë kohore të kemi mundësi të shtjellojmë disa nga problematikat dhe nga sfidat për Lidhjen Demokratike. Patjetër që do të shtjellojmë. Në krahun tjetër, Valon Syla, analist politik, zoti Syla, faleminderit shumë për prezencën. Në studion e analizës zgjedhore jam bashkë me zotin Rrahman Pacarizi. Zoti Pacarizi, faleminderit shumë për prezencën. Faleminderit. Në studio jam bashkë edhe me zotin Adrian Collak, analist politik. Zoti Collaku, faleminderit shumë për prezencën. Para se t'ja japim fjalën zotit Gashi dhe ballafaqimit në studio për atë çfarë jemi thirrur këtu, për të folur për debatin që ndodhi në zonën zgjedhore. Në plan parë ishte arsimi, u ballafaquan 4 kandidatë, i ndjekin momentet kryesore për të marrë opinionet e analistëve. Problem kyç i arsimit lartë është politizimi. Edhe mungesa e institucionet tona të arsimit lartë nuk i përgjigjen nevojave, kërkesave të kohës, të rinisë dhe të popullatës. Por ne këtë politizim nuk do të godasim në mënyrë direkte, por do të punojmë së bashku me institucionet që në një proces të lirohen. Programi jonë në fushën e arsimit lartë i ka 7 intervenime kryesore. Është krijimi i fondit për përsosmëri. Duam që mësimdhënësve që duan të punojnë mirë të mund të konkurrojnë në fond, një fond për 1,5 milion me projekte të caktuara për me përmirësu mësimdhënien. Domethënë dojmë hyrë në klasë me këtë fond përsosmëri. Domethënë është tendencë për me punu mirë. Dyta është, do t'i përkrajmë institucionet e arsimit lartë për përmirësimin e cilësisë. Ne kemi një problem tash, është akreditimi. Këto 3 institucionet që humben akreditimin veç pse kanë qenë të parat e kanë humbë, jo pse këto tjerat janë më të mira. Ne kemi një program 1 vjeçar dhe një program 3 vjeçar. 1 vjeçari duhet urgjentisht me ndihmu institucionet e arsimit lartë që me i përballu kushtet e akreditimit sa të munden, që kur të vjen akreditimi këta të jenë sa më të mirë që të jetë e mundur. Etash, njëkohësisht fillon edhe programi 3 vjeçar i konsolidimit që e quajmë ne. Në këtë program 3 vjeçar ata duhen mu deklaru. Na dojmë gjatë 3 vjetëve me punu çmos, kaq do të na kushtoj, dojmë këtë përkrahje dhe thonë, dojmë e konkuru në fund këtij afati për statusin kolegj universitar ose universitet. Jam anash përkatësinë partijake, por një herë për gjithmonë të mendojmë që në këtë shtyllë të rëndësishme të shoqënisë të caktojmë njerëzit meritor, cilët kanë me ndiku që ne të dalim nga kjo situatë që jemi dhe të fitojmë në cilësinë e arsimit. Pastaj nevojitet që vlerësimi të ketë kritere më të forta, se me thonë, të bëhet vlerësimi më meritor i nxënësave. Pastaj kuadri arsimor të ketë trajnime apo testime të caktuara të kohëshme. Pastaj kemë një numër të personelit arsimor, të cilët janë edhe me probleme shëndetësore apo për shkak të moshës, duhet ata të meritojnë të shkojnë në penzion. Me kriju sistem të informacionit i cili e monitoron performancën e mësimdhënësit. Nëse ty nxënësit ka ardhur me një sukses në klasën e 6, atëherë po dojmë me ditë sakt shpejt se me çfarë suksesi po del, çfarë note ka marrë shembull të lënda e matematikës atje. Kështu që sistemi i informacionit ne, kjo është prioritet për ne, që duhet me kriju sistemin e informacionit. LDK-ja ka ndërtuar shkollat. LDK-ja ka bërë infrastrukturë. LDK-ja tash po do me rrit kualitetin dhe kontrollin tek procesi i mësimdhënies atje. Çka kemi tjetër domethënë? Kemi domethënë lidhja e industrisë, që me pas lidhje me industri qysh herët që trit me mujt me shku me kry pjesën praktike. Pjesa tjetër është qëndrimi tërditor në shkollë. Kjo është i pashmangshëm. Dashtëm na apo s'dashtëm ne do të me bo. Ky po bën problem edhe prindve. Ne kemi një qerë dhe në Prishtinë ku do të me pagu 150 euro. Për shkak se ka me qunë shkollë të mirë, po prej shkollët do të me marrë dikush tjetër. Prandaj na do të me bo qëndrimin ditor. Fakulteti i Edukimit besoj që duhet të ketë një trajtim të veçantë, besoj që ka qenë pjesë e problemit të madh të cilësisë në gjithë sistemin arsimor. Pra, duhet të ketë një rritje të pragut të vlerësimit ose testimit të nxënësve që
kanë ambicje për të studiu në këtë fakultet, pra përveç notës mesatare, testi duhet jetë më rigoroz dhe më cilësor, që të sigurohemi që të paktën personeli arshëm pedagogjik do të jetë në nivelin e duhur. Si performuan debatuesit në studion e zonës zgjedhore, fjala për zotin Pacarizi. Ishte debat i mirë, debat interesant, mund të them, natyrisht përvoja, sasia informacionet që ka në përdur bani përfaqësuesin e Lidhjes Demokratike të Kosovës, zotin Gjavit Regje, që t'jetë mbizotrues në këtë debat, mirë po nuk ishin mbrapa shumë as të tjerët, por zoti Regje, do me thonë, performoj në përbindjen time performoj më mirë, por këtu ka një problem shumë serioz. Partitë politike, pa përjashtimisht, asnjë prej tyre nuk po guxojnë të merren me problemin real të arsimit në Kosovë, që është shkolla fillore dhe shkolla e mesme. Me universitetin është lehtë me u marrë, sepse aty nuk kanë shumë vota, ka shumë pak profesorat dhe është elektorat i emancipuar. Te ata nuk mund të ndikohet me floskula populiste, prandaj ata merren vetëm me universitetin sepse është më thjesht. Problemi kryesor është shkolla fillore dhe mesme. Partitë politike nuk guxojnë të merren me këtë mas, me këtë armat votuesish, të cilët i tërheqin pas edhe familjet e tyre dhe bajnë një mas kritike që mund të përbëjnë ndryshim të votave. Prandaj problemi kryesor në arsimin në Kosovë, mendoj e them me shumë kompetencë që është shkolla fillore dhe e mesme. Në fakultet shkon një produkt i papërpunuar tërësisht dhe partitë politike duhet të guxojnë të merren me këtë çështje. Çollaku. Vëditë se arsimi është fusha më e rëndësishme për një shoqëni, natyrisht edhe këta, të thotë, përfaqësuesit e partive politike i dhanë idetë e tyre, por në fakt shumica prej partive prej nga vend këta qoftë të LDK-së ose të PDK-së do parti që kanë qenë pushtet janë përgjegjës, do thotë janë politizu prej shkolla fillore e deri tek universitetet. Ne dim që edhe shumica prej këtyre universitete publike që janë hap, sidomos këto vitet e fundit, pra janë partijake. Partitë ndryshme do thotë me këtë vendim ose me këto veprime ose qeveria më saktë ka arrit dy efekte. Efekti i parë është që ta ul në fakt numrin e papunës, sepse nëse ata shkojnë studime dhe kanë mundësinë me ofër do thotë qytetet e tyre, nuk konsiderojnë që janë pa punë, dhe në anën tjetër të sistemojnë, do thotë disa militant partijak dhe eksisojnë për ata ruajnë votën. Mendoj që është shumë i politizuar arsimi dhe nuk besoj që një qeveri do thotë do ta ketë guximin që të merret realisht me këtë problematik, sepse mund t'i kushtoj shumë votë. Pra para zgjedhjeve, tash nëse kthehemi edhe në 2017 ose në 2014 në zgjedhje, gjithë kanë pas ide se si do të bëhen këto universitete, si do të arsimi do të jetë shumë cilësor e tjerë, por çka ka ndodhur? Në fakt ka ndodhur e kundërta. Dhe nuk besoj, do thotë që në qeveri do të ketë guxim të merret realisht me këtë fushë kaq të ndjeshme. Syla. Po mendoj që politikës shpeshherë po i lihet faje sepse është mos lehti të gjitha problemet shoqërore të fajsojnë politikën dhe arsimi është pikërisht ndoshta si me thonë, sfera e shoqërisë tonë, ku shtresa e shoqërisë tonë, ku shihet jo kompetenca në të gjitha aspektet. Problemi kryesor qëndron që kemi një inovacion teknologjik botëror, ndërsa mësuesat na kanë met jashtë kësaj bote teknologjike, dhe problemi kryesor i qeverive të ardhshme dhe kësaj që shkoj ka qenë që edhe mësimdhënësit, edhe nxënësit të mësojnë me të rejat dhe me metodat më të reja duke gjetur mënyra inovative që ata nesër të jenë funksional dhe të përdorshëm për tregun. Nga ajo që ka pam që LDK-ja nëpërmjet përfaqësuesit të tyre zotit Regjaj, një veteran i arsimit, jep të shembuj që qeveria dhe fondet e veçanta të kyçin direkt në klasë dhe të fillon një mikro, si të themi, trajnim dhe mbi trajnim i profesorëve dhe të tjerëve që të nxihet ky hap, përderisa përfaqësuesi Shala nga PDK ishte që inovacionit, teknologjisë informative, cilën e përmendi disa herë gjatë debatit, më shumë të jipet të investohet
dhe kështu të mbyllën ato gapet derisa të bëhet ky transferi i bartjes së gjeneratave. Ne dim që Kosova ka probleme edhe me gjeneratën e vjetër të mësimdhënësve, pra vjen edhe një kohë që duhet të hiqen dhe natyrisht përfaqësuesi i PSD-s këtë përmendi duke e fajsuar pastaj edhe politikën për punësime në arsim, cilën natyrisht që tha se secila parti se cilën zgjedhje thotë se do t'i ndrojmë mësuesat që i kanë pru partit, por ne i shohim që ata jesin aty dhe veç vinë dhe mbi punësohen të tjerë e kështu me radhë. Mendoj që LDK-ja dhe ishte më e detajuar në atë që ka ofrën në këto zgjedhje, përderisa si program konkurues për këtë ishte edhe përfaqësuesi i PDK-s zoti Shalë. Faleminderit shumë, atëherë me njerë po e bëjmë me dije se kemi hapur një pyetje të drejt për juve zonja dhe zotëri. A mund bëhet Vjosa Osmani, kryeministre e Kosovës, pyetjen që po e shihni në transmetim të drejt për drejt, përgjigjuni në televotingun cilën e kemi hapur dhe cilën do ta bëjmë me dije si rezultat përfundimtar në përfundim të këtij emisioni. Në studio jemi bashkë me zotin Arben Gashi, përfaqësuesi i Lidhjes Demokratike të Kosovës, kur ende nuk kanë nisur fushata para zgjedhore, por kur partitë kanë ndezur motorët për të përforcuar radhët dhe për të siguruar se mund shkojnë tek fitoria. Janë më shumë subjekte politike, 4 nga këto, që publikisht e shfaqin vullnetin dhe e shfaqin pretendimin për një fitore, një nga to është Lidhja Demokratike e Kosovës. Zoti Gashi, si qëndrojnë punë tek Lidhja Demokratike e Kosovës, kur po flasim në këtë periudhë para nisjes së fushatës para zgjedhore, jeni bërë gati dhe a besoni në fitore? Jemi në një momentum të mirë, kemi kriju sinergji të brendshme, kemi hartuar një program jashtëzakonisht konkurrues, kemi një ekip jashtëzakonisht mirë, dhe jemi të bindun që përballë qytetarëve të Kosovës po shkojmë me një ofertë jashtëzakonisht mirë dhe të bindun që ne mund të marrim përgjegjësitë e reja për qeverisjen e Kosovës. A është figura unifikuese Vjosa Osmani për gjithë gjeneratat në Lidhjen Demokratike të Kosovës dhe për gjithë ato që mediat e raportojnë, duke u nisur nga figurat e rëndësishme të Lidhjes Demokratike të Kosovës, kryesisë ose nënkryetaret? Zonja Osmani është e para mes të barabartëve, pra do të jetë është kandidatja jonë për kryeministër dhe kryeministe e jashtme e Kosovës, dhe sa i përket dilemave që shtrohen her pas here nëpër studio se a është e barabartë me nënkryetarët e tjerë, zonja Osmani është njëna prej nënkryetarëve të Lidhjes Demokratike të Kosovës, dhe besoj që në aspektin e forcës politike për momentin është më e fortë se nënkryetarët e tjerë, sepse është kandidatja për kryeministër. Pra, po të ishte dikush tjetër kandidat për kryeministër, normalisht që politikisht do të ishte më i fortë se sa tjerë. Këtë hapi edhe zoti Kurti. Albin Kurti, lideri i lëvizjes vetëvendosje, i cili tha se ekzistojnë fraksione brenda Lidhjes Demokratike të Kosovës, duke ju referuar zotit Haziri, zotit Veliu dhe duke komplikuar atë situatën për Vjosa Osmanin, kryeministre, cilin ai e ka projektuar si kryeparlamentare të ardhshme. Cila është përgjigjja juaj? Nuk mendoj se zoti Kurti mundet me kompliku kandidaturën e zonjës Osmani për kryeministre e para, dhe dyta nuk mendoj se zoti Kurti ka kapacitetet politike për me vlerësu gjendjen politike të LDK-së. Dhe treta që është më e rëndësishme, besoj se është një qasje tendencioze dhe parësyeshme. Pse e them këtë? Sepse zoti Kurti mendoj se nuk e njeh LDK-n dhe nuk e kupton që funksionon LDK-ja. Lidhja Demokratike e Kosovës nuk funksionon mbi kultin e individit, pikë pari, sepse janë rru disa gjenerata politikanësh LDK, janë rru disa lider kryetar të Lidhjes Demokratike të Kosovës, dhe Lidhja Demokratike e Kosovës është një parti moderne. Një parti moderne cila ka një program dhe ka një alternativë. Alternativa e Lidhjes Demokratike të Kosovës kësaj radhe prihet nga zonja Vjosa Osmani, e cila ne mendojmë se është një ofertë shumë serioze në tregun politik të Kosovës dhe jemi të bindur që ofertat cilën ne e ofrojmë nëpërmjet zonjës Osmani e përkrahur nga të gjithë ne është oferta më e mirë në tregun politik të Kosovës. Nëse zoti Kurti ka projektuar zonjën Osmani si kryeparlamentare, a ka ndonjë projektiv Lidhja Demokratike e Kosovës për zotin Kurti? Mendoj se kjo është një gjuhë shumë e simplifikuar diskutumit gjanave, por mendoj se zoti Kurti nuk
nuk mundet me u shpreh kështu për Lidhjen Demokratike të Kosovës ose për LDK-n. Dhe për kandidatën për kryeministër. Pse? Sepse nëse marrim edhe shohim mënyrën se si funksionon kulti i individit në lëvizjen vetëvendosje, atëherë gjanat komplet sqarohen këtë rrethon. Si funksionon kjo në këndvështrimin tuaj? Po nëse e merr edhe shes se si zoti Kurti e ka menaxhuar fitoren e zgjedhjeve ose daljen si subjekti partia e parë politike në zgjedhjet e fundit, duke tentuar me koncentru gjithë pushtetin në durët e veta, rrini që me çau partinë përgjysmë. Pra i dolën rreth 12 deputet për partisë dhe mendoj se ky është problem i madh. Nëse vazhdon me usqjell me këtë logjik dhe me partner të mundshëm strategjik para zgjedhore apo mas zgjedhore, mendoj se është e gabuar. Gjithsesi mbetet punë e tij, unë nuk du me u marr shumë ata. Unë jam këtu për ta shfaq më shumë ofertën e Lidhjes Demokratike të Kosovës dhe qëndrimet politike të LDK-s. Dhe në këto rrethana mendoj se qëndrimi politik i Lidhjes Demokratike të Kosovës është i strukturuar mirë, është i organizuar mirë si ofertë politike dhe është i prezantuar mirë nëpërmjet zonës Osmanit dhe të tjerëve. Kur jemi tek zonja Osmani, pse zonja Osmani është kandidatura e duhur në këtë situatë para zgjedhore, zoti Gashi? Pse zonja Osmani është zgjedhje më e mirë se zoti Veseli, se zoti Haradinaj, se zoti Limaj, se zoti Kurti për shembull? Janë disa elemente të cilat janë edhe elemente të shtyllës programore të qeverisjes LDK-s. Tash në sistemin cilin e kemi ndërtuar ne janë shtylla e parë ka të bëjë me familjen, shtylla e dytë ka të bëjë me shtetin ligjor, shtylla e tretë ka të bëjë me zhvillimin ekonomik dhe mirëqenien, shtylla e katërt ka të bëjë me shëndetësinë dhe arsimin dhe shtylla e pestë që është po ashtu jashtëzakonisht e rëndësishme ka të bëjë me politikën e jashtme. Nëse marrim edhe i kthyerim të gjitha këto shtylla një nga një, mendoj se zonja Osmani ka përparësi të pakrahasueshme në arritjen e realizimit të këtyre shtyllave, se janë edhe shtylla të nevojshme për shoqërinë kosovare. Për shembull, nëse marrim edhe shohim mënyrën se si i krahasojmë kandidat. Zonja Osmani individualisht apo së bashku me ekipin është pakrahasimisht më e mirë se sa të tjerët. Pse? Nëse marrim edhe për shembull politikën e jashtme, po filloj për shtyllës fundit. Në kuadrat politikës jashtme, zonja Osmani ka kredencialet e veta si një folëse shumë e mirë gjuhës anglezis, si një person që ka studiu jashtë, ka kryer magjistraturë dhe doktoraturë në Amerikë, si një person që është eloquent në komunikim, si një person i cili përfaqëson një parti si Lidhja Demokratike e Kosovës që është anëtare e Partisë Popullore Evropiane, e cila është partia cila ka shumicën në Parlamentin Evropian, udhëheq me gjitha institucionet e Parlamentit Evropian dhe shumica e qeverive që udhëheqen në vendet anëtare të Bashkimit Evropian janë qeveri të cilat udhëheqen nga parti që janë pjesë e Partisë Popullore Evropiane. Pra mendoj se në këtë rrethon është një avantazh i pakrahasueshëm i zonës Osmani dhe i LDK-s. Elementi i dytë është tradita e raporteve ndërkombëtare që Lidhja Demokratike e Kosovës ka arritur me ndërtuar historikisht që nga koha e presidentit Rugova, duke pas një traditë të mirë kuptimit dhe të komunikimit institucional dhe partijak edhe me Shtetet e Bashkuara të Amerikës, mendoj se është një avantazh jashtëzakonisht i madh. Nëse flasim të shtylla tjetër që ka të bëjë me ekonominë, mendoj se kredencialet e Lidhjes Demokratike të Kosovës janë jashtëzakonisht të forta në këtë fushë, sepse edhe në qeverisjen e kaluar paraprake, pra jo në qeverisjen Haradinaj, apo në qeverisjen Mustafa, ku kemi pas ato problemet tona edhe të brendshme lidhur me konceptin për këtë lloj qeverisje, Lidhja Demokratike e Kosovës ka arritur me dëshmu edhe me reformën fiskale edhe me reformën ekonomike e tjerë që ka kapital të mjaftueshëm profesional dhe politik që mundet me çu përpara këtë sistem. Ta shtyllat kryesore të cilën ne po bazohemi dhe që e kemi prioritet absolut është shtylla që ka të bëjë me sundimin e ligjit. Ne konsiderojmë jashtëzakonisht të rëndësishme dhe kemi arrit ekipa të cilën unë kam udhëheq në pjesën në sektorin e sundimit të ligjit, ekipa ekspertëve cilën e udhëheqi për disa vitesh, kemi arrit me prezantu dhe me bind LDK-n që është shtylla kryesore në cilën duhet bazohemi. Prej modelit qeverisjes,
deri te sundimi i rendit dhe ligjit. Pse është jashtëzakonisht e rëndësishme kjo? Sepse çdo gjë që ka të bëjë me sundimin e rendit të ligjit ka të bëjë me ekonomi, ka të bëjë me shëndetësi, ka të bëjë me arsim, ka të bëjë me zhvillim ekonomik, ka të bëjë me zhvillim familjar, ka të bëjë me politikën e jashtme, ka të bëjë me sigurinë e brendshme. Të gjitha çështjet që kanë të bëjnë me drejtsinë ndërlidhen në mënyrë ndërsektoriale. Ndërsa sa i përket çështjes së familjes, për cila është shtyllë e rëndësishme e Lidhjes Demokratike të Kosovës, ne kemi vërejt shumë probleme me cilat përballet sot shoqëria kosovare, duke filluar prej problemeve ekzistenciale të mbajtjes, të rritjes së familjes, dhe këtu kemi vërejt që nuk është e ndame në mënyrë specifike e prejme çështja. Për shembull, nëse flasim për rënien e lindjeve, atëherë shohim disa arsye. Arsyeja e parë mund të jetë vështirësitë në mbajtjen e fëmijëve, pra arritjen e fëmijëve, dhe për këtë arsye kemi vendosur në programin tonë të kemi për çdo fëmijë të lindur vitin e parë të lindjes do të marrin çdo muaj 100 euro si ndihmë nga shteti familjes së reja. Kjo pjesë do elaborohet në komunikim me analizë, por kjo element tjetër i identifikimit probleme, për shembull të arsimit. Zoti Gashi, duhet të zbatohen, por që se zonja Osmani ka suportin e partisë. Po patjetër suportin e gjithëve, a e ka? E ka patjetër, as që diskutohet kjo punë. A ekziston ekipi i saj? Patjetër që ekziston. Cili është ekipi? Ekipi zonjës Osmani është ekipi për 110 kandidatëve për deputet, cilë janë secili më i mirë se tjetri, dhe nëse shihni mënyra se si po prezantohet. E mendova ekipin qeveritar që Ekipin qeveritar më duket se është e padrejtë me prezantuar sot ekip qeveritar kur zonja Osmani nuk e ka prezantuar. Do e jepni ekskluzivitetin zonjës Osmani. Do ta ketë zonja Osmani, plus ne kemi 7 ekipe të ekspertëve cilë kanë punu në fushat ndryshme, dhe mendoj se cili për 7 ekipeve ka 15 vetë. Njëri për këtyre ekipeve kam drejtuar dhënë për një kohë gjatë, por kjo nuk do të thonë që unë ose dikush tjetër që ka qenë kryet ekipes ka me kon ministër. Pra, varet nga rrethona të cilat krijohen dhe bashkërisht vlerësojmë se për momentin në cilën gjendemi, kush është personi që mas miri mundet me i kryu disa detyra. Mirë, e fundit nga unë, sepse do ja fjalën analizëve, a ka LDK ka projektuar partner të koalicionit për pas zgjedhjeve? Sa i përket orientimit strategjik Lidhjes Demokratike për ndërtimin e partneriteteve qeverisë, mendoj se orientimi primar cilin ne kemi është se qeveria sotme ose partnerët e qeverisë sotme duhet të jenë opozita e nesërme. Pra kjo është orientimi primar që nuk kupton se opozita sot me tjetë qeveria e nesërme. Dhe në këtë rast i bie që Lidhja Demokratike e Kosovës strategjikisht e shes si partner të morshëm vetë vendosi. Unë e di se tash për analizave do të kem pyetje dhe debate, argumente, kundër argumente, po vetë vendosja është e majtë, po vetë vendosja ka po këto veprime dhe ato veprime, cilat do të diskutojmë, por mendoj se është mbetet në sferën e interesit momentan që në gjendjet Kosova. Ma e pak sondazhin të shohim se çfarë thonë shikuesit para se të jap fjalën analistëve, lidhur me gjasat e zonës Osmani, në ekran nëse ka mundësi të shoh. Gjasat do të janë po 54%, jo 46%. Si jemi asende në gjysmë të emisionit, ju mund të votoni edhe më shumë fjalë për zotin Pacarizi. Faleminderit, Kushtrim. Nga 4 shtyllat programore të Lidhjes Demokratike të Kosovës që i përmendi zoti Gashi, vetëm në njërën kandidatja e LDK zonja Osmani ka qenë ajo që ka dhënë një ide në këtë shtyllën e fundit, që nuk është më pak e rëndësishme sigurisht, me idenë për stimulimin për të familjes, të rritjes së natalitetit. Nëse mund thuhet ashtu që shkaqet për këta janë të tjera. Mund të jenë vështirësitë ekonomike, po mund të jetë e kundërt, mund të jetë vetëdijsimi e tjera. Ndërkaq, në shtyllat e tjera programore, zonja Osmani deri më tash nuk është shquar me ide kreative. Në shtyllën për sundimin e ligjit, nuk besoj që një kandidati për kryeministër i mjafton me bërtit bollma. Nuk është program, është thirrje. Po, okej, po na po flasim për kandidatën, tash po du me dalë deri te një pyetje sigurisht. Te çështjet e tjera të zhvillimit ekonomik, Lidhja Demokratike e Kosovës ka asete shumë më të fuqishme se zonja Osmani për t'i prezantuar, prandaj duket se edhe aty po çalon në paraqitjen e një programi për zhvillimin ekonomik e tjera. Në këtë kuptim
Po du me u pyet, edhe pse është diskutuar shumë për a është zgjidhja më e mirë dhe zgjedhja më e mirë, zonja Osmani apo LDK ka edhe të tjerë në mesin e të barabartëve, ku zonja Osmani është më barabartë se të tjerët po duket. A ishte presioni popullor apo ishte një sugjerim tjetër nga jashtë që zonja Osmani të definohej si kandidatja për kryeministre, ndonse nëse flasim për një frym konceptuale të lidhjes demokratike të Kosovës, ajo është sigurisht mbetet larg një 7-8 apo 10 figurave që aktualisht janë në listën e LDK-së. Gash. Falënderit, mendoj se po konsideroj pak pa drejt me shpalosur pjesë programit përderisa zonja Osmani pritet që 2-3 ditë me shpalos vetë programin. Për shembull të pjesa e shëndetësisë. Ne kemi që është vitin e parë rritjen 4% buxhetit për shëndetësi, duke filluar prej ristrukturimit dhe riorganizimit sistemit shëndetësor në 3 nivelet. Nivelin primar, nivelin sekondar dhe nivelin terciar. Nivelin primar kemi parasysh me qendrat e mjekësisë familjare dhe ambulantat, nivelin sekondar kemi parasysh spitalet rajonale dhe nivelin terciar kemi qendrat spitalore universitare të Kosovës. Pra janë të 3 nivelet, cilat do të riorganizohen sepse vërehet që njëri për probleme kryesore ka të bëjë me organizimin, mënyra mos funksionimit të spitaleve në Kosovë. Dhe katërfishimi i buxhetit, pra kalimi prej 50 milion në 200 milion që në vitin e parë, do të thotë 20 kilometra më pak autostradë dhe shumë më shumë shërbime shëndetësore dhe garantim krijimin e ndjenjes garancisë se këto shërbime merren në Kosovë. Por nuk po hy shumë detaje sa nëse flasim për shembull për kapacitetin e zonjës Osmani si ekonomiste. Zonja Osmani është e vërtetë që është juriste dhe është marrë kryesisht me politikën e jashtme. Por mos harrojmë se zonja Osmani po ashtu është doktorë shkencë në drejtë ndërkombëtare tregtare, pra marrëdhëniet kontraktuale dhe çështje tjera që kanë të bëjnë me ekonominë. Do me thonë me qenë përgatitur. Por gjithsesi mendoj se ka kapacitete politike, sepse këtu po flasim për kapacitete politike dhe për menaxhim të një ekipe. Pra kemi një ekip jashtëzakonisht të fuqishme e cila merret me këtë punë. Mendoj se zonja Osmani shumë shpejt do të bëjë prezantimin e programit dhe të programi për sundim të ligjit, cilën unë jam njëri prej barabartëve që kemi bërë pjesën e këtij programi, që janë 15 vetë, 20 vetë, varet prej kohës si ka ndryshuar angazhimi, janë disa elemente jashtëzakonisht të rëndësishme që merren në konsiderat. Elementi i parë ka të bëjë me dekriminalizimin e sistemit sigurisë, sistemit prokurorial, sistemit gjykatave. Qysh, sepse këta e thënë gjitha partitë politike. Ju nuk keni me mujtë mu përzi as të prokurorë, që është këshilli prokurorial, s'keni mujtë mu përzi as të policia, sepse... Prokurori Pacarizi ka patur thirrje që mund të mbrohet edhe nga politika. Po, tash... Nëse i referohem të kurti dhe deklaratës Po, po shkon pa tjetër edhe ka presidentit, krye prokurori po. Po, është ndryshim sistemor që kërkon edhe ndryshim kushtetues. Por, kur flasim për dekriminalizimin, janë disa elemente. Elementi i parë ka bëjë me një sistem të verifikimit dhe kontrollimit përshtatshmërisë për punën. Pra, që mund të konsiderohet një pjesë e vettingut. Ka të bëjë me krijimin e një institucioni të veçantë i cili do të merret me verifikimin dhe kontrollimin e pasurisë, aseteve qofshin ato të lujshme, të palujshme, financiare e tjerë. Dhe ky institucion ne kemi pa deri tash se kemi një problem jashtëzakonisht madh me për shembull me Agjencinë kundër korrupsionit. E ka një jashtëzakonisht madh, por kryesisht puna që ajo bën është me relativizu problemin e luftës kundër korrupsionit. Dhe në këtë rast, ndoshta njëra prej ideve është që krijimi i zyrave të veçantë ose zyra shtetërore e hetimit, e cila do të ketë kompetenca të përzira mikse mes hetimit dhe përndjekjes, sepse na kemi vërejtë që kemi një problem, përderisa Agjencia kundër korrupsionit bën hetim për origjinën dhe përshtatshmërinë e pasurisë zyrtarëve të lartë shtetëror, problemi është se kur Agjencia kundër korrupsionit e dërgon në prokurori Londën, Landa konsiderohet e paplotësuar ose është e papërgatitur në mirë. Dhe tash nëse krijojmë një zyrë shtetërore të hetimit, e cila ka kompetenca më të mëdha dhe në kuadër të saj është agjencia, njëra prej departamenteve të saj është lufta kundër korrupsionit, që është agjencia sot me e deklarimit dhe kontrollit pasurisë zyrtarëve të lartë shtetëror, se normalisht ata nuk merren me antikorrupsion, ata merren me deklarim, verifikim dhe krahasim të pasurisë zyrtarëve
të lartë shtetërore. Dhe kjo pastaj, në kuadër të agjencisë, do të merret kompetenca që do t'japën agjencisë, do të ketë kompetenca më të mëdha, do të merret si një byro e cila do të ketë për detyrë që të merret me hetimin e pasurisë të gjithë zyrtarëve shtetëror dhe jo shtetëror. Po e kuptoj si skem. Nuk do të kemi vetëm kupolin shtetërore, por problemi është edhe jashtë institucioneve persona të cilët... Zoti Gashi, gjitha këto çështje mund duken të analizuar mirë, të menuar mirë, por Kosova ka një çështje tjetër, e cila është shumë emergjente. Ishte një ndër shtyllat e LDK-së që i përmendet, shtyllat programore të LDK-së, që janë marrëdhëniet me bashkinë ndërkombëtare. Kosova është e izoluar, Kosova nuk ka qenë asnjëherë më keq, më e izoluar. Kandidatja juaj për kryeministër përveç anglishtës që e përmendet nuk shquhet shumë për në raport të veçantë me bashkinë ndërkombëtare, sepse ka qenë edhe kundërshtare edhe demarkacionet edhe disa procese. Nuk është shqu si një faktor konstruktiv e cila kishme përbani ndryshim në lidhjen demokratike të Kosovës. Cila është përgjigje ju për këta? Qysh keni me nxjerr vendin për izolimit me një qasje tillë, apo do të ndryshoj qasja e zonës Osmanit? Zonja Osmani ka qenë kryetari i Komisionit Politikës Jashtme 2 vitet e fundit Kuvendit e Kosovës, dhe po ashtu koordinator ekipit të ekspertëve për politikën e jashtme në kuadër të lidhjes demokratike të Kosovës. Pra mendoj se ka një ujit mjaftueshme, ose për të thonë për qenë më saktë, ka një ujit jashtëzakonshme në fushën e marrëdhënieve me jashtë dhe në politikën e jashtme. Dhe po ashtu, ju keni pasë ka pas vizita shpeshta në Shtetet e Bashkuara të Amerikës, zyrtare dhe gjysmë zyrtare, dhe ka raporte personale të mira, po tashti nuk jemi më të nivelin e raporteve personale, jemi në nivelin e raporteve shtetërore. Pra zonja Osmani do të jetë kryeministre e Kosovës, e cila do të përfaqësoj Kosovën në raportet e jashtme, dhe besoj, nëse marrim e krahasojmë zonjën Osmani me zotin Veseli, ose besoj një ndërhyrje, marrëveshje me Serbinë demarkacioni, zonja Osmani kundër. A ka shpjegim kjo? Nëse shohim e krahasojmë zonjën Osmani me zotin Veseli, apo zotin Haradina, apo zotin Thaçi, apo zotin Kurti, do thonë është pakrahasimisht më e mirë. E para sepse nuk ka në bagazhin e saj ndonjë problem të theksuar cilin mund të pas zoti Veseli, ose cilin e ka pas zoti Haradina dhe për cilin dha dorëheqje, ose zoti Kurti i cili është i ekskomunikuar nga partnerët strategjik ndërkombëtar. Që është një partner zotin Kurti ka të ekskomunikuar. Sa dhe kjo është pak problematike. Po, sepse pjesën e politikës të jashtme, pjesën e raporteve të Kosovës me jashtë, mendoj se do të jetë ekskluzivitet i lidhjes demokratike të Kosovës. Dhe kjo është ajo cila e zbut këtë probleme dhe e bën të mundshëm një farë procesi edukimit dhe përgatitjes vetëvendosjes në pranimin e shtetit. Me Serbinë Gashit, lutem që të jap fjalën zotit Syla. Mendoj se zonja Osmani ka pas një qëndrim konsistent sa i përket çështjes së asociacionit komuna me shumicë serbe, ka qenë kundërshtare e asociacionit komuna me shumicë serbe që në vitin 2013, kur ajo është nënshkruar nga kryeministri asaj kohe Hashim Thaçi dhe kryeministri i Serbisë në atë kohë Ivica Dačić, dhe arshyetimi i saj ka qenë i logjikshëm dhe i pranueshëm, dhe mendoj se sot zonja Osmani njëna prej temave që do ta ketë në tavolinë ditën kur të bëhet kryeministër do të jetë çështja e asociacionit dhe çështja e bisedimeve dhe përmbyllja finale e bisedimeve me Serbinë. Mendoj se kjo për këtë çështje kemi zgjidhjen, sepse zgjidhja është platforma për bisedimet e lidhjes demokratike të Kosovës, e cila është platformë që është aprovuar para më shumë se një viti e gjys, dhe pjesë e hartimit të kësaj platforme dhe aprovimit të saj në strukturat e lidhjes demokratike të Kosovës ka qenë edhe zonja Osmani. Po flas për qëndrimin politik të LDK-së. Të mos keq kuptohemi, sepse platforma e LDK-së për bisedimet nuk është platformë e shtetit Kosovës. Ajo mund të shndrohet platformë me qeverisje së ardhshme të udhëhequr nga zonja Osmani, por për momentin është platformë e lidhjes demokratike të Kosovës, pjesë e hartimit të cilës ka qenë zonja Osmani si udhëheqësi i ekipit të ekspertëve të LDK-së për politikën e jashtme dhe si kryetare Komisionit për politikën e jashtme në Kuvendin e Kosovës. Zoti Syla. Po mendoj që gjatë kohës së Vlonit LDK ishte infektuar me një grep të vetëvendosjes, nëse mund të them ashtu, dhe duke dëgjuar zotin Gashi, po shoh që LDK është ende duke u ballafaquar me një grep, me një virus të brendshëm të vetëvendosjes që i ka hyrë që në një mënyrë
e ka vështirësuar ndoshta shijen politike të lidhjes demokratike asaj që e njohim. Dhe këtë po e them duke marrur parasysh që emrimi i kandidatit Vjosa Osmani ishte pikërisht një kandidate e cila në shumicën e raste më shumë i ngjan një kandidatit të vetëvendosur sot të LDK-së. Pa marrë parasysh se sa duhet jemi korrekt do të thotë politikisht korrekt, mendoj që Vjosa Osmani ishte një kompromis i brendshëm, për cilin zoti Gashi dëgjova me vëmendje u përgjigj se ajo është më e barabarta nga të gjithë barabartit, që unë nuk... E para nga të barabartit. Po dhe, më e para nga të barabartit, por unë mendoj që ajo edhe vetë publikisht e ka pranuar se ka tjerë hisenik në partit që pyeten dhe natyrisht që ata që me kompromis e emruan, ata do të jenë edhe në të ardhmen, do të pjesë dhe hisedar të rëndësishëm të lidhjes demokratike. Ajo që ka mendoj për LDK-n është që kjo pjesa që ishte më larg vetëvendosjes në mënyre në këtë valën e populizmit të rrjeteve sociale dhe gjithë kësaj që ka ndodhi dhe një qeverisje të gjatë dhe koketimit të gjatë PDK, LDK dhe pastaj pas Vlanit një bashkëpunim, një bashkangjitje Isa Mustafës me PDK-n edhe njëherë, pra e fuqizoj ndoshta kartën e këtij grupit të ri që më shumë i ngjajnë vetëvendosjes, pra Vjosa Osmanit, tipi i tillë duket edhe Abdi Gjiku, një pjesë e rinisë LDK-së e tjerë që dallojnë edhe nga diskursi edhe nga përgjedhja partnerëve. Ajo çka e kisha... A e marrim njerën një koment nga zoti Gashi për çështjen e vetëvendosjes dhe gripit që e quajte, në mënyrë që më pastaj të vendosni ndoshta një pyetje ose konstatim tjetër Gashi. Po, mendoj se... Është efektuar LDK nga vetëvendosje. Mendoj se vendimi i LDK-s për nominimin e kandidatit për kryeminist është vendim autonom partijak dhe normalisht një parti moderne e cila nuk kollhiqet nga mendësia e diktaturës një personi, normalisht që kërkon kompromise. Pra, edhe votimi, demokracia është kompromis, sepse në fundit, kur hymë procesin e votimit, del një rezultat. Dhe rezultati nuk e merr kurkush 100%. Pra, ai tjetri që nuk e ka marrë rezultatin që e ka prit, e pranon si kompromis votën. Pra, ose ka një kompromis jashtë procesit votimit, ose ka një kompromis i cili ndërton një konsensus mbi procesin e votimit. Pra, në këtë rast, për zonë Osmani është ndërtuar një konsensus pa pas nevojë për proces votimit, një konsensus absolut në strukturat e LDK-s duke përfshi kryesinë dhe këshillin e përgjithshëm të LDK-s. Pra, këto dy struktura janë pajtuar që zonja Osmani në rrethanat politike të cilat gjenden vendi është personi më i mirë i mundshëm nga Lidhja Demokratike e Kosovës për të prirë këtij procesi dhe për të marrë përsipër drejtimin e qeverisë Kosovës. Pra, ky është një rezultat mbi bazën e një zhvillimit brendshëm Lidhjes Demokratike të Kosovës. Na kemi pas edhe një fat se kryetari Mustafa për shkak gjendjes shëndetësore nuk ka mujt vetë me u marrë me këtë punë dhe normalisht ka kërkuar që kjo të bartë dikon, sepse sikur zoti Mustafa të ishte i gatshëm për me marrë këtë punë, normalisht që as nuk do diskutoja, do të ishte kandidat për kryeministër. Pra, këto janë rrethana që gjendemi dhe mendoj se po veprohet, është vepruar mirë në Lidhjen Demokratike e Kosovës dhe është vepruar duke i ofruar qytetarit ata që kanë kërku dhe duke ruajt konsensusin e brendshëm politik për zhvillimet në parti. Pra, mendoj se në të dyja situatat Lidhja Demokratike e Kosovës ka vepruar mirë dhe ka kriju qëndrueshmërinë e brendshme duke krijuar një sinergji rreth një kandidati, sepse në fundit Lidhja Demokratike e Kosovës është një parti me rreth 200.000 votues dhe normalisht gripi vetëvendosje zoti Gashi. Po mirë, ajo është metaforë që zoti Syla e përdor për me përshkruar një situatë nga këndvështrimi i tij. Por mendoj se nuk është ndonjë... Po jo, në pyetja jam e konkrete pas gjithë komentit, cilën deshta t'ja bëj zotit Gashi, është votuesi i LDK-s, votuesi tradicional i LDK-s, ai rrugovisti, ku e shet dallimin midis kandidatit të LDK-së dhe të vetëvendosjes. Pra, ku është ai dallimi që e bëni ju LDK-ja midis Vjosa Osmanit dhe Albin Kurtit, pra? Po,
Shoj pak edhe sondazhin, teksa zoti Gashi përgjigjet në pyetjen e zotit Syla. Sondazhin prapa, ma jep edhe njerë ta shoh. Mendoj se dallimi kryesor është dallimi programor. 55-45. Lidhja Demokratike e Kosovës është partia e qendrës djathtë. Programi i cilin e prezanton Lidhja Demokratike e Kosovës është shumë më i ndryshëm nga programi i cilin e prezanton Lëvizja Vetëvendosje. Mënyra se si ne i qasimi ekzistencës shtetit Kosovës është shumë ndryshme për asaj që i qaset vetëvendosja. Që në kohën e presidentit Rugova, ne kemi qasin e kosovecentrizmit, pra ekzistencës shtetit Kosovës në esencën e tonë politik bomis në Kosovë. Dhe pastaj qasja që e ka zoti Kurti është komplet ndryshme nga qasja që e ka zoni Osmani. Raportet me jashtë që i ka, cilat i prezenton zoti Kurti është ndryshme me raportet që sheshek Lidhja Demokratike e Kosovës, zoni Osmani, raportet e Kosovës me jashtë. Pra ka plot elemente cilat neve na dallojnë dhe mendoj se mund të ketë elemente edhe të ngjashme për shkak të moshës, për shkak të mënyrës shprehuni që është individuale. Por kjo nuk do me thonë që ka ndonjë virus vetëvendosje ose ka një qasje të ndryshimit të esencës Lidhjes Demokratike të Kosovës. Pra esenca e ekzistencës Lidhjes Demokratike të Kosovës është e pandryshueshme. 175.000 vota i keni fituar si LDK në kohën kur Vjosa Osmanit nuk ju dha një numër reprezentativ. 175.000. 175.000, fani. Pra 175.000 vota. Vjosa Osmani kishte numër poshtë, që menzi 80 sa ka qenë. 68.000 vota. Pra, unë kam qenë 61, 81, kjo nuk... Gjithë mbaj men atë kohën e LDK-s, unë si gazetar që ndroja jashtë dhe pritësha që të kuptoj se qëfar po ndodh, apo përjashtohet krejt, apo po del zoja Osmani me një numër në veçë të parë, apo ndoshta në numër 3, dhe apo ndoshta krejt jashtë liste. Po, apo del të jashtë, apo ishte hap dhe doli numri dykun që s'pemboj men, pra ishte një numër 81 në fund të listës, dhe me të në një numër 81, LDK-ja i fitoi 185.000 vota, që kishte në koalicion dhe AKR. Dhe sot, për shka po them kjo gripi, është që numri 81, për një herë u bë numri 1, dhe të gjithë që nuk pajtoheshin me këtë, në një mënyrë heshtën dhe u pajtuan dhe vunë Vjosa Osmanin në krye të garës. Ajo që ka du ta pys zotin Gashi është pesja e parë, që në fillim nuk e vuri në listë Vjosa Osmanin, dhe tash e latë garaj, nuk jenë vetë në listë. A me ndëni se kjo do ta demobilizoj LDK. Ne edhe adit kër i analizuam listat, tu tham që zoti Haziri, zoti Veliu, Isa Mustafa për kuptojmë që është me çështje shëndetësore edhe pse kryetar, ndoshta mund të dalë nga personat me influencë në... Por dy në kryetarët kryesor, ase dy vota sjellësit më të mëdhenj, këtu e kisha shti edhe zotin Gazmo Agjirin në pej, po marrë parasysh, është një figurë vota sjellës i LDK-s, nuk janë në listë. A shihni këtë si demobilizim ose problem? Tash, leta arsytoj pak se qësh e kem ndërtu listën. Njëri për parimit që është ndërtu që me kërkesën e vetë kryetarëve të komunave, ose degëve të noja cilat ne i qeverisim komunat, është mendu që është ma mirë që kryetarët e komunave të mos kandidohen, sepse do të ishte një mashtrim për qytetarët. Por nëse ne do të kishim fut në listë zotin Agim Veliu, zotin Gazmet Magjeri, zotin Imre Ahmeti, zotin Lutfi Aziri, po ashtu kryetarë tjerë të komunave si kryetari i Vushtrisë, apo kryetari i Fushë Kosovës, apo kryetari i Vëtisë, sepse ne qeverisim me 8 komuna, teknikisht ndoshta kishim mbledh vota më shumë. Problemi është se qytetarët e Kosovës e kuptojnë se ata nuk janë të kandidu për në bëjë deputet, sepse janë kryetarë të komunash. Dhe është mendu që ata duhet kryejnë punën e vetë si kryetar degëve dhe si kryetar të komunave, ndërsa duhet të angazhohen maksimalisht që të sillin vota në LDK. Tash nëse e shohim nga praktika e këtyre ditëve, nga vlerësimi im, takimet më të mira që i kemi pas këto ditë në teren janë takimet ku pikërisht ku udhëheq
sot kemi qenë një stokë ku udhëheq Haki Rogova, kemi qenë para 2 ditësh në Podujev ku udhëheq Agim Veleu, do t'jemi mas 2 ditësh në Gjelan ku udhëheq Lutfi Aziri, kemi qenë në Pej një takim jashtëzakonshëm, kemi qenë në Lipjan takim jashtëzakonshëm, kemi qenë Vushtri, po ashtu ka qenë takim shumë i mirë, dhe mendoj se kemi qenë edhe në Fushë Kosovë, në Viti kemi qenë deri ditët e para, pra takimet më të mira që i kemi pas në këto ditë të fushatës janë pikërisht në këto qytete ku ju po pretendoni ose nga këndvështrimi juaj po shihni se ndoshta mund të ketë ndonjë hatërmbetje, ndonjë vetëm demobilizim. Demobilizim për shkak se nuk janë vest. Ne kemi vret këtë po nuk kanë qenë ata asnjëherë. Kur pani kërkon të vot për Ramush Haradinaj pro performanca e PDK-s dhe nismës. Po kandidatë, po kryetarët e komunave ne asnjëherë nuk kemi përfshin listë. Kryetarët e komunave ne asnjëherë nuk kemi përfshin listën, përveç përjashtim ka bë Zoti Mustafa si kryetari i komunës Prishtinës, sepse ka qenë edhe kryetari i partisë. Ndërsa të tjerët asnjëherë nuk e kemi përfshi. Zoti Aziri nuk ka qenë as para 2 vitësh. Arsye për këtë. Pse si keni përfshirë? Po, sepse janë kryetarët komunave. Dhe ne mendoni se është mashtrim elektoral po që se përfshihet? Unë personalisht mendoj se po, sepse nuk ka logjik. Ne herën e kaluar kemi pas për shembull në komunën e Mitrovicës, kemi pas të përfshim në listë me kërkesë të zotit Pacolli, kemi pas përfshim kryetarin e Mitrovicës. Po, ndërsa kryetari i Mitrovicës ka dalë me më pak vota se sa një kandidat i joni, për shembull më pak se Faton Peci ka marrë vota në Mitrovicë, kryetari i qytetit. Pra nuk do me thonë që, sepse janë komplet zgjedhje të ndryshme, kur zgjedhin menaxherin e qytetit, dhe zgjedhin një person i cili ka me menaxhu me qytetin. Ndërsa kur zgjedhin për nivel qendror është zgjedhje tjetër, pra nuk ngatrohen këto 2 lloj nivelesh qeverisjes. Dhe unë mendoj dhe jam i bindur që është zgjidhje më e mirë që të mos përfshihen në lista, sepse do të jetë një konkurrencë pa drejtë mas pari me tjerë që kanë marrë, sepse ka një pushtet jashtëzakonshëm. Për shembull, një kandidat kur jam pjesë e listës, a mund të angazhohen? Po angazhohen patjetër, zoti Lutfi Aziri është shefi i shtabit. Zoti Agim Veleu është po ashtu antari i kryesisë dhe sot ka qenë mbledhjet shtabit për të koordinuar për çështjet të cilat na presin. Zoti Haki Rogova po ashtu. Domethënë janë persona jashtëzakonisht të rëndësishëm dhe janë të angazhuar. Ne kemi qenë para, ju keni mujt me para 2 ditë kemi qenë po Dujeve, keni pas për takimi ka qenë. Çollak. Besoj se është këtë çështje parimore. Do thotë kjo mas pjesëmarrja atyre ose mas hyrja atyre në listë, ndoshta nuk i kemi përfshirë. Ndoshta mund të jetë edhe nga Afrika sepse Vjosa Osmanit, e cila ishte si kundërshtare e madhe e tyre, sidomos se zotit Veli dhe zotit Aziri, si bartës e listës mund delte shumë lart. Dhe këta ndoshta do të merrin shumë pak vota. Mendoj që ka qenë edhe një lloj frike e tyre. Nuk i kemi përfshirë asnjëherë. Këtë janë hipoteza, po ndoshta është edhe ashtu, po ndoshta nuk është. Ndoshta mund të jetë. Ka qenë një urdhër për kryesisë e LDK-së që të gjithë të fortit të kthehen në komunat e tyre dhe të mobilizohen atëherë. Po. Dhe kur i kanë fituar zgjedhjet, Isa Mustafa pa të përdorur zgjedhjet lokale që t'i mban në të fortit e LDK-së në komunat e tyre. Ka qenë një vendim dërgimi Lutfi Azirit në komunën e Gjelanit, për shembull. I cili që 3 mandate nuk mundet të kthehej në Prishtinë. Dërgimi i zotit Aziri në komunën e Gjelanit ka qenë një veprim shumë i mëshëm strategjik, mendoj unë, dhe ka qenë i vetmi person që mund me fitu Gjelanit dhe që e po e fiton, që 2 herë. Pra, kur zoti Aziri ka shku në vitin 2013, ne kemi qenë bashkë deputet në Kuvendin e Kosovës dhe kur ka vendosur që të shkoj në komunën e Gjelanit ka qenë jashtëzakonisht e rëndësishme strategjikisht për neve. Sepse ne e pam që Lidha Demokratike e Kosovës po shkon duke u mbyll drejt vetëm një zonë, le të themi, rajonale. Dhe na duhej me rishtri LDK-n në krejt Kosovën. Dhe në lëvizjen tonë strategjike e kthym LDK-n në Ana Morav duke fitu në atë kohë Gjelonin dhe Kamenicën, pastaj e fitum edhe Vitin. Kamenicën e humbëm mas 4 vitesh, e fitum Pejen me zotin Gazmend Magjeri dhe e mbajtëm i Stogun, e fitum Suhareken në atë kohë, e mbajtëm Podujeven, e humbëm Prishtinën, pra kishte lëvizje interesante cilat u bon në atë kohë, por që LDK-ja prapë mund dimensionin shtetëror të Kosovës. Pra u kthy në rrojt e veta dhe tash
Për këtyre është jashtëzakonisht e shtrime mirë në teren dhe mundet lehtësisht me ngrit. Pra tash duke pas një shtrije të mirë në teren, duke pas edhe një kandidatet mirë dhe ekip jashtëzakonshme, mendoj se kemi ma lehtë me maksimalizu votën për Lidhjen Demokratike të Kosovës. Është shaksisoj, do thotë që këta, sidomos ta dënë kryetar që shumë të fuqishëm, pra zoti Velio dhe zoti Azir mirë po dhe Gazmat Magje, ndoshta mund ta ketë pas këtë frikë, sepse secili prej tyre tret pretendojnë që nesër të jenë në postin e kryetarit partisë. Dhe nëse tash Vjosa Osmanit do delte... Partisë është mbyllur për 4 vite tashme. Po okej, në zgjedhjet tashme. Dhe do delin shumë keq, atëherë kjo do të ishte një emet. Okej, tash ndërlidha pak edhe tek përdorur si fakt tek zoti Velio. Tek zoti Velio do të thotë kanë shku 2 javë prej ditës kur Vjosa Osmani u nominua si kandidate për kryeministre dhe ai do thotë tek pas 2 javë kur ishte tubimi do thotë ditën e shtunë, ai për herë parë vendosi një status në profilin e tij. Pra themi ose do thotë shihet që njëri për njerëzit më të fuqishëm ose që tha Valoni që sjell vota më shumëti, do thotë për 2 javë nuk e tha asnjë fjalë. Unë mendoj se zoti Velio ka qenë ndër personat më korrekt. Po të paktën publikisht nuk e kemi parë që i ka dhënë mbështetje. Ideja tash le të flasim për idenë strategjike pse është mendu kështu. Ka qenë që tërë vëmendja të shkojë te kandidatja dhe të mos bëhen policentrik ku gjithë secili që ka një ide. Nuk e dëmton kandidatin. Ja ka dhënë, zoti Velio ka dhënë ditën që është nominu zonja Osmanit. Ka dhënë për krahun e vetë dhe publikisht ka dalë para mediave. Me zotin Haziri, i cili thuajse çdo ditë ka nga një shef shtabi. Një status që mbështet, zoti Aziri është shef shtabi. Po për dënën kryetar, do thotë edhe zoti Aziri dhe zoti Velio. Zoti Aziri ka qenë më aktiv edhe në komunikim Për rrjetet sociale Po sepse është shef shtabi. Po jo, ka qenë edhe më herët dhe kur s'ka qenë shef shtabi ka qenë shumë aktiv se zoti Velio nuk është shumë media friendly. Okej. Jo, nuk është i rrjeteve sociale, është as i emisioneve televizive s'është, po hajtë se në rregullimi me këtë. Po është industri e votës. Okej, po të pjeshat dhe lidhën të kja pjesa. Një fuqi jashtëzakonshme. A janë aktivizu, dhe thotë këta kryetar të komunave, maksimalisht gjatë kësaj periudhe, sepse e shoh që LDK është vënu. Dashta jo për fajnë, dhe thotë, të partisë mirë për faktin që ka ndodhur, dhe thotë zgjedhjet të paplanifikuara. Ne dim që LDK ishte në proces zgjedhor dhe ju desh shumë shpejt të mobilizoj. Tash të flas pak për situatën aktuale, dhe thotë se si LDK do të hyjë në zgjedhje. Po e shoh do thotë disa pika të dobta ose të meta të LDK-s dhe disa të fortë. E para LDK e ka një hije që e ndjek, pra vazhdimisht kanë thënë kur koalicion me PDK. Do thotë edhe tash mund t'i hakmerret, sepse kemi prap Isa Mustafën kryetar partisë, si pikë e parë do thotë që mund ta dëmtojë LDK. Po kemi edhe Vjosën që s'ka votuar koalicionin. Po tash dal tek pjesa tjetër. Si pikë tjetër, LDK vazhdimisht para fushata elektorale aktivizohet tek vrasjet e pas luftës. Mirë po, do thotë në këto zgjedhje nuk e kemi parë, paktën kandidatën për kryeministë nuk është marrë shumë këtë temë. Mirë po tash, nëse flasim 2014-2017, sidomos Isa Mustafa e kishte kryefjalë, do thotë vrasjet dhe shiku. Mendoj që edhe kjo u keq përdor elektoralisht. Si pikë tjetër, edhe në qeverisin e Isa Mustafas, kishte kapje të institucionit. Pak a shumë u ndonë me PDK-n dhe thotë jo merrni ta zojmë atë kën, jo merrni doganën, pra dhe thotë kanë qenë disa pika të dobta që tash do thotë mund të mbërgjigjesh ose pasi ti thamë edhe pjesë të forta, a do të shkoj kësaj? Me dobtat mbesi. Ju duhet të më të mirat. Po ideja është dua ta përfundoj sepse Valon Syla do Po i thotë hapim më shumë tema, më shumë tema për 30 minuta që ta them asnjë fjalë. fjalë. Ai hapim për dobtat më pastaj të fortat i përmend. Apo po insiston të fortat mirë. Jo, s'folim. Okej, do thotë për këto të paktën 3-4 pika që i përmenda. E para ishte do thotë gjithmonë, nëse vazhdimisht keni thonë, kur me PDK-n kemi pas një vlen 6 muaj në fund, në ananac ndodh koalicioni me PDK. Po, nëse flasim për koalicionin e kaluar, mendoj se është një histori e dhimbshme LDK-s edhe për problemet e brendshme që ka shkaktuar. Gjithsesi, ju e dini se kemi pas një periudhë më shumë se 6 muaj, gati 9 muaj që është bllokuar komplet sistemi në Kosovë. Pra ka pas një përplasje të jashtëzakonshme. LDK-ja ka provuar me gjitha metodat për me e heq Partinë Demokratike për pushtetit dhe me provu një opcion tjetër.
deri sa kemi shku edhe në gjykatë kushtetuese, kemi zgjedhur kryetarin e kuvendit, gjykata kushtetuese ka nxjerrë një konstatim që hala sot konsiderohet si një konstatim i dyshim dhe indikum politikisht, por që e ka vendosur një precedent. Dhe kur e merr edhe e kthyer sot prej një retrospektive, sepse tash po flasim për retrospektive, a do të ishte më mirë me alon komplet pushtetin Partisë Demokratike të Kosovës dhe me u kry pani do të kështë mundësi për zgjedhje tjera. Me u kry pani në vitin 2014, apo është dashur me lënë që pani me ndodh vitin 2017, nashta është dashur me lënë me ndodh 2014 e mos me lënë 2017. Por atëherë ka dominu mendimi i Lidhjes Demokratike të Kosovës se është më mirë më në interes shtetit që me paksu ndikimin e Partisë Demokratike në pushtet. Dhe kjo është tentuar të bëhet gjatë qeverisjes me Partinë Demokratike të Kosovës, e cila mrrini shumë shpejt në pikën që nuk më i kemi duru bashkëqeverisjen më dhe votoj mocionin për mërzu qeverinë. Pra, vetë fakti që Partia Demokratike e Kosovës ka votu me mocionin për mërzu qeverinë, ku vetë është pjesë e qeverisë, i ka dhënë disa pasoja. Pasojën e parë që e ka dhënë është që e ka thyer urën e fundit bashkëpunimit me Lidhjen Demokratike të Kosovës, por e ka thyer mirëbesimin e mundshëm. Dhe pasoja e dytë që e ka dhënë është që ka konstatu se Lidhja Demokratike e Kosovës po mundohet nga brenda me çkap sistemin dhe për ta është i padurueshëm. Kishte sidomos Ministritë të Financave që u thashtë Abdullah Hoti aty do thotë 10 punësime. Nuk dallonit shumë prej PDK-s. I ndat madje. Disa ata shkoj për raste individuale ose përgjithësime të tilla nuk di çka më thon, po kishte kemi raportuar edhe mediat atë. Këtë çka më më thonë është se modeli i qeverisë në ministritë cilat i ka drejtuar Lidhja Demokratike e Kosovës ka qenë i padurueshëm për Partinë Demokratike të Kosovës dhe për ata kanë prish koalicionin. Nëse ndalim të çështje tjera të cilat ju i thatë lidhur me angazhimin e personave të fuqishëm se a do të angazhohen si a mund bëhet një koalicion tjetër me PDK-n? Mendoj se nuk ka rrethona të cilat lehtësojnë një koalicion me Partinë Demokratike të Kosovës. Pse qytetari, pse votuesi duhet i besojë LDK-s? Kështu i kishte thënë edhe më herët, përsëri kishte bërë koalicion. Pse tani e keni për një me? Se më herët s'ka ekzistuar kjo. Sepse kemi një konstatim të përbashkët unanim në Lidhjen Demokratike të Kosovës. Kështu kishte ndodhur edhe më herët? Jo, kanë qenë rrethona tjera. Ka qenë rrethona tjera, por ka patur konstatim të përbashkët. Konstatimi i përbashkët në strukturat e LDK-s, në kryesi dhe në Këshillin e Përgjithshëm është që Partia Demokratike e Kosovës nuk konsiderohet partner dhe nuk mund të konsiderohet për këto zgjedhje dhe ndoshta edhe për më gjatë, sepse është prish çdo mundësi e bashkëpunimit. Dhe nëse flasim se si duhet veprojmë, logjikisht, a duhet me vendos kësi vijash në politik, normalisht nuk ishtë dashur me vendos. Ky është problemi kryesor i kësaj fushate, Arben. Mënyra se si Partia Demokratike e Kosovës ka vepruar, e ka përjashtuar veten nga mundësia e bashkëpunimit me Lidhjen Demokratike të Kosovës. Dhe kjo është e padiskutueshme sot në LDK. Por nuk ka se ato pikat e forta i themi, po kam përshtypjen se zoti Pacarizi dishin tek këto vija të kushte. Sot që merr guximin edhe me propozu një koalicion dhe nuk ka kurkush e ka dëshirën me propozu një koalicion me Partinë Demokratike të Kosovës. Dhe unë krejt këtë diskurs, partive politike e shoh si një populizëm me qëllim të vjedhjes së votave. Pse duhet me qenë problem bashkëpunimi me një parti shqiptare tek e fundit, të Kosovës tek e fundit, e cila e ka 160.000 ma shumë. Kuptoj shumë drejt logjikën. Pse vendosën me bashkëpunu me PDK-n që është një parti me shumë shqiptare? Po duhet me listën serbe. Dhe bashkëpunu me listën serbe që mohon ekzistencën e shtetit Kosovës. Dhe mohon ekzistencën e shqiptarëve në Kosovë. Dhe kjo është problem. Por unë ados po një për partive politike të Kosovës një qasje të qartë për dialogun. Por po një qysh partit politike nuk dojnë me bashkëpunu me PDK-n. Po, është bërë retorike cila po imponohet, për me thonë drejtë unë asë nuk e kam dëshirë me diskutu këtë lloj diskursi, personalisht. Por me qenë së është qëndremi partisë, unë duhet me thonë, unë besoj që e kam dëshmu që jam kundër një koalicion i tillë për shkak se dallojmë shumë dhe nuk mundem me funksionu bashkë, por është çështje tjetër. A do të ishte në PDK-ja apo
kush do të ishte për ju, mos të bëj suggestive pyetjen, cila do të ishte për ju forca politike me cilën ju do të bënit një kundërshtar të denj Serbisë në dialog, me cilën nga forcat politike do të mund të nxirrnit më të mirën, duke i ruajtur njëkohësisht raporte me bashkinë ndërkombëtare, që është orientim programor i Lidhjes Demokratike të Kosovës. Po shtyll e pa diskutueshme e Lidhjes Demokratike të Kosovës raportet e përhershme miqësore me Shtetet e Bashkuara të Amerikës dhe vendet evropiane. Ideja e qeverisë tashme është që të kemi një qeveri me shumicë pa kontestueshme shqiptare. Pra të mos varemi siç ndodhi me panin nga lista serbe apo grupe tjera politike që e mohojnë ose gjysmë se mohojnë ekzistencën e shtetit të Kosovës. Dhe një qeverisi me shumicë shqiptare nga rrethonat politike në cilat gjendemi, opsionet janë LDK, vetëvendosje ose PDK. PDK-ja përjashtohet për ekuacionit, atëherë mbetet LDK vetëvendosje. Pra LDK vetëvendosje me gjithë kundërshtimet që i kem. A mos është një egoizëm i tepruar kjo çështje ndaj PDK-s? Se s'po du me bë avokatin e PDK-s, po du me menu racionalisht. Pse partitë shqiptare me çdo kusht duhen me përjashtu një parti, qoftë edhe kur mendojnë që e kanë partner në marrëdhënie ndërkombëtare. Për shkak të korrupsionit. O virusi vlan. Sepse duhet me dalë në opozitë për shkak të korrupsionit, për shkak se ka qëndruar shumë gjatë. Për shkak se ka abuzuar me pushtetin, për shkak se është fajtor dhe bashkëfajtor edhe për dy vjet të qeverisjes fundit dhe për shkak se ka shkatërruar mënyrën e bashkëpunimit. Pra, janë elemente esenciale, parimore. Në këndvështrimin tim nuk ka të bëj me... Kështu që ka zënë shumë vend për media, po e zotit Aziri. Po, mendoj se zotit Aziri shquhet për këto metaforat cilat e ka atë sensin e gjetjes në kohë dhe përdorjes shumë të mirë, si se është limimi i puseve, apo rënimi i urave, apo Guns N' Roses, apo ushtëria i Bermergovës e tjerë, cilat kanë funksionu dhe kanë pas mesazh për te asaj që është menduar në një moment shumë të shkurt. Pra mendoj se Partia Demokratike e Kosovës duhet me dalë në pushtet për ato që ai ka bërë Kosovës këto 20 vjet të fundit. Duhet me dalë në opozitë, për ato që ai ka bërë Kosovës 20 vjet të fundit dhe duhet me origjineru nga brenda sepse edhe ata kanë një proces ndërrimit të gjeneratave partijake. I pa dhe pikat e forta? Këto ndërrime duhet me u bë. Sepse kemi sondazhe shumë interesante, zoti Gashi, po të paralajmëroj se do befasohesh nga rezultati. Edhe një të thotë zgjedhja e presidentit gjithashtu do të jakmerret LDK-s. Mirë, po dalë te kjo pjesa tjetër, mendoj që LDK e ka zgjedh kandidatin dhe thot më të mirë të mundshëm që e kishte, sepse edhe pse ishte numër shumë poshtë, e përmendëm 89, kishte mbi 60.000 vota. Pra ishte kështu praktikisht një kërkesë e elektoratit. Dhe mendoj që sikur të vinte ndonjë kandidat tjetër, ndoshta do ta kishte shumë më të vështirë. Sidomos vetëvendosje do të kapte një pjesë të madhe të elektoratit LDK-s, dikush të ishte nga kjo garda vjetër. Dhe mendoj që pikë tjetër e fortë mund të jetë ekipa. Cili është ekipi se praktikisht renditja në listë. Mendoj që 110 kërkoj falje. 20 që ja parë, mendoj që është pak a shumë kjo ekipa, edhe pse Beni ndoshta ka merituar të jetë më lart, listë mirë, po do thotë është në këtë 20 që e parë. Pra, këto shihet që LDK në fakt ka filluar një lloj reformë. Kuptimin që sot, nëse e shohim do thotë këtë 20-që, ose gjysma kësaj 20-që, do thotë janë edhe ata të rebelumit që e quajshim një kohë gjatë. Pra ata që nuk e votuan koalicionin me PDK-n, dhe kjo mund të jetë një pikë e fortë. Thotë zonja Osmanit nuk e kishte votu, pra ishin të këta të rebelum që sot janë... Pikë e fortë se janë kuadrot mirë, apo pikë e fortë vetëm se kanë votu koalicionin me LDK-n, me PDK-n? Po tash kjo çështja me vlerësu sa është e mirë, sa kjo është relative. Tash varet kriteret cilat i ndërtojmë. Tash nëse i marrim, shumica prej tyre janë të thotë paktën një ose 2 herë pjesë e Kovendit, janë të paktën 5 ose 10 vite pjesë e jetës publike. E shoh këto dy pikat më të forta, do thotë që ka qenë kërkesë e elektoratit LDK-s, vënë ndë që
janë këta të rebelum që kundërshtuan këtë koalicion me PDK-n. Sepse LDK-ja prej ndamjes, votat i ka fitu të e shoh LDK, këtë PDK-n falni. Ja, i kërkove pikat e forta. Mirë po, Gashi. këto pikat forta dhe thotë, mos bën shumë të forta nëse nuk e kanë mbështetjen e atyre kryetarëve të komunave që sjellin vota. Elefantëve. Po, mirë po një prej elefantëve do thotë që përmendëm zotin Velio, ai nuk i dha mbështetje për 2 javë. Mendoj se Ta shohim tash sa Se ty kështu të zhdukur, që si ka dhënë mbështetje. po si ka dhënë Zoti mbështetje. Velio. Ai ka postuar do thotë ditën kur është nominu Vjosa Osmani, ka postuar një takim koti atje në komunë PD-s, që hyn në faqen e tij në Facebook. Pra mendoj që këto pikat forta, nëse nuk mbështeten, pra LDK dhe më ndalë shumë keq. Pra mos e pretendoj edhe për shkak sepse nëse flasim edhe në zgjedhjet e vitit 2014, LDK printe në sondazhe. Pra në disa sondazhe që kanë dalë para disa muajsh, LDK ishte ose është, të thotë sipas këtyre sondazheve, pak para partive tjera, 2-3-4. Mirë po, thashë në vitin 2014, kjo e përsi... Ishte venitur me kalimin e kohës. Po, 2014, edhe pse ishte në e përsi, Zoti tha që me atë zbolimin e selfive arritit që tim poshtë. Sa LDK do të arrit që ta mbaj, do thotë këtë e përsi. Shkeni të bë, Po, këto janë dy elemente. Ata do të mund ta mbani deri në 6 tetor. Elementi i parë është elementi strukturor, i organizimit degëve në degë strukturës LDK-s, që mendoj që po funksionon shumë mirë, po duhet hala më shumë punë. Dhe elementi i dytë është që neve na kanë dhënë përgjegjësinë dhe mundësinë, dhe na duhet më dëshmu. Pra, zonja Osmani e para dhe na të tjerë krejt që jemi aty duhet më dëshmu se e kemi meritu dhe mundem me shty përpara LDK-n dhe Kosovën. Pra, duhet me i bindë edhe qytetarët e Kosovës, edhe partinë që na e kemi meritu, që e kemi marrë këtë mundësi dhe meritojmë që me drejtu vendin. Pra, duhet me vepru dhe me kriju gjendjen në cilën lidhja demokratike e Kosovës fiton. Zoti Gashi, nëse me 6 tetor nuk deli partia parë, kjo ekipa, Do dalim. çka do të bëni? Do dalim partë. Do dalim partë. Do ta shërtoni mundësi që të mos merr me këtë el. Do dalim partë. Po nëse s'deli. Është hipotezë cilën unë nuk e shoh hipotezën nga këndvështrimi negativ, unë po nga këndvështrimi pozitiv, na dalin partë. Po gjithmonë ekziston mundësia edhe më hub. Po në fushati nuk mundesh me pas hipotezën me më çfarë serioze, thirreni se do dilni të hipotezën parë? negative. Okej, edhe një pyetje. Çfarë bazoni? Vetëm pak Collak. Në angazhimin cilën e bëjmë, Keni sondazh? po normalisht sondazhet që i keni edhe ju. Dhe Cila besoj kena se Unë stash, fol me batonin. unë s'kam po. Fol me batonin ti kallzon. Sondazhet. Besoj se E cilat janë rezultatet sipas duhet ta atyre pyesim sondazheve kështu. që po flesim? mendoj se është rezultatet si mas sondazhet që janë kemi janë shumë inkurajuese. Çka do thotë? Prini? LDK-ja tash unë nuk po marr autorsinë me i dhonë shifrat e tjerëve, po mendoj se prim bindshëm. Po kjo nuk do të me kriju me shkëktu një farë arrogancë, prepotencë të na mendje mësisë na jemi të partë dhe s'ponim. Thot prim bindshëm lidhja demokratike e Kosovës. Vetëm pak ta përfshi zotin Syla se e kemi të heshtur në këtë periudhën e fundit. Kështu ka përshtypje që ka për të çfarë për të thënë. Sepse po mendoj që në 3 sondazhet e fundit, Se s'ka pa dhe një sondazh unë. të cilat gjithmonë pa janë bërë nga informata që partitë kam. politike dhe nga këto firmat që angazhon nga partitë politike, del që është e vërtet që LDK-ja ka prej disponimit të muajit qershor, pra të qershorit të vitit 2019, ka pas 2 deri në 3% avansim. Nga mbi. Po, dhe do thotë ajo në numër të votave në Kosovë i bën diku rreth 20.000 vota. Për çka 20.000 vota nuk janë që LDK-s ja japin, si të themi, atë komoditetin e fituesit absolut. Pra mund të më shumë nuk të japin komoditetin, sepse në fund fundi është sondazh. po prap tendencat janë. Ajo çka po duhet të them është që është e vërtetë që trendi ka shkuar në sondazhet e fundit drejt LDK-s, por e përsia e emt ose e vogël nuk jep rahati për arsye se një skandal më i vogël, një keq performancë e kandidatit, një
si të themi, paknacije brendshme, shumë let mundet me ndiku dhe këtu është me gjas edhe problemi i sistemi tonë zgjedhor që non-stop përbjen Kosovën përballë një si të themi pat pozicioni, të e pas parasysh kur pishtohen edhe drejtat e minoriteteve që gjithmonë një 20 vende që gjithmonë duhet dikush të asi, përshojmë që konstelacioni të ne i forcave politike, i ndarjeve territoriale, demografia, historia e bën. LDK-ja gjithmonë ka qenë për sistemet dy parti, pra gjithë kam pas qef që ose të jenë në qeveri ose në opozit, por faktorin ndërkombëtar, shtetë dërtimi, numrat e mëdhaj në parlament, pra shpesher LDK-n e kanë detyruar që ta mbështet. Pavarësia e Kosovës është dashur të bëhet bashkë me PDK-n. Në ushtri e kanë votuar. Kohëve të fundit është gjetë një modalitet ku votimet mund të bëhen edhe prej opozitës, si që mbështeti demarkacionin të cilën këj grupi... Qëndrimi LDK-s në legislaturën e fundit ka qenë se të gjitha vendimet që kanë bëjnë, ligjet që kanë bëjnë me interesin vital të Kosovës, me marrëdhëniet me jashtë, ne i votojmë sidomos ato që kanë bëjnë perspektivën evropiane. Dhe kemi votuar gjitha. Edhe çështje ligjet që kanë bëjnë me interesat e zhvillimit ekonomik, kredite, buta, për bankës botërore, për institucione tjera financiare, kemi përkrah. Pa marrë parasysh që jemi konë në opozit. Pra, edhe pse kemi qenë në opozit, kemi mbajt qëndrim konstruktiv dhe njëna prej arsyeve kryesore mendoj unë që duhet me konë në politikën e Kosovës është pse PDK-ja duhet me konë në opozit, është sepse LDK dhe PDK nuk funksionojnë bashkë. Dhe dy partit mëdha si LDK-ja dhe PDK-ja është mirë me konë njëna në pozit, njëna në opozit. Ma shumë keni qenë bashkë? Sepse e garantit, po, sepse e përmeni edhe Valoni kanë qenë rrethana të janë zhvillu. Për shembull, na kemi do të keni të njëjtat rrethana. Rrethana qeveria dialogut. Ne kemi qenë bashkë për shembull në situatën e pas luftës ku kemi pas rrezikun e masit kemi një konflikt brendshëm. Dhe duke edhe pse LDK-ja në atë kohë kishte fituar 49 deputet, edhe normalisht me minoritetet që i kanë pas 20 vende, lirisht kish mujt me qeverisë pa kërkon me marrë hiç. Ka vendosur me marrë edhe PDK-n edhe partner tjerë me kriju një qeveri gjithëpërfshirëse, veç mos me lën rrugë sepse ju dini se shumë njerëz janë vrarë atë kohë. Pikërisht për shkak të qëndrimit politik ose sepse janë pa njerëz fuqishëm në rajone të ndryshme. 2007-2014 janë jo, po flas për 2001-2002. Pastaj vjen 2007 koalicioni tjetër ku pritim u shpall pavarësia e Kosovës dhe 2014 kemi gati një vit bllokim të institucioneve të Kosovës. Tash kemi dialogun. Ne shohim që SBA-t do thotë mirë po dhe dialogun mund të përballu vet. Berlini dhe Brukseli me qeverinë që ndërtojmë, me partner që ndërtojmë, po. Pa PDK. Pa PDK. Nevojitën 2/3 e 2 feshta. 2 feshta jo, po 2/3. Si do t'i bënë? Li bëjmë, sepse nëse në një hipotezën... Ska vijat kuqe për akën. Në një hipotezën që LDK-ja e merë 35-6 deputet, 14... Po si do t'i bënë, do thotë 80 vota shqiptare, nëse e përjashtoni PDK-n, kush Nuk bënë 80 vota shqiptare, bënë 80 vota. Do thotë më Zoti Gashi, s'ka vijat kuqe për akën, s'ka vijat kuqe për nismën. Në parim nuk ka vijat kuqe për askën për post PDK-s. Po preferencë nuk është AK-ja. Pra nuk është preferencë e LDK-s AK. Na kundërshtarët kryesorën politik sot i kemë vetë vendosjen dhe PDK-n. Po, zoti Gashi në aspektin skeptik. Garen për me qeverisë vendi nuk e kemë në AK-n. A do të ndihmoni këtë 80 si që është ndihmuar demarkacioni për shembull? Nga opozita? A do të votoni nga opozita? Nuk mëj me lëdhon vendim sot, sepse një deklarim blanko sot do t'jetë peng për mu mas një viti. Por nuk mëj me thonë as pas, jo sepse nuk di qa ka. Pyetjen e patit fort në këtë periudhë, ju i thatë Collakut, i fitojmë zgjedhjet, po thot nga opozita ta mbështetni. Po mirë do nuk mëj me... E ka mbështet demarkacionin një... Mira, po në për sondazhin, Syla thatë bëni kujdes sepse ndoshta numrat janë afër. Sondazhin e analizës zgjedhore e në përmbylljet e emisionit regjia të lutem na jep. 74-26, 74 të mirë, Vjosës 26%, jo, pra 74% besojnë se Vjosa Osmani mund të bëhet kryeministre, 26% jo, mos reflekton kjo në realitet, Syla? Po mendoj që këto janë
sondazhet hapëna, shikues të gjithë votojnë edhe nëse nuk i takojnë do të thotë LDK-s, ka militantat partive tjera që dojnë më shpreh ose me pjesëmarrë me mesazhe telefonike, po unë nuk mendoj që 74% që është disponimi i vërtet i LDK-s, por sigurisht se është mbi 50%. Pra mbi gjysmë është 4% që aty në që kanë votu është. Po mena është. E thjesht, rezultati mirë, Vjosa Osmani është respektueshme, është kandidate serioze. Edhe debati pas ka shku mirë, se shkoj për 54 në 74, në rrit mirë. Qëllak, a korespondon kjo me realitet? Përmenda që to 2 pikat forta, po ideja që këto nuk i marrë shumë seriozisht këto sondazhet, sepse edhe në rrjetet sociale kam kritikuar disa herë, sepse në një emision të njëjta zëm, ta themi qoftë në televizion, një ditë del PDK-ja, një ditë LDK-ja, një ditë AK-ja, kështu që nuk isha shumë serioze. Kështu i keni sondazhet edhe ju? Jo, do po mdoket që unë edhe Ardioni kem performu mirë dhe ngritin për 54 në 74, ku i folën për anë pozitive. Po për anë negative. Gjithsesi, po mendimi juaj shikues nderuar se mos ta zë këtë pjesën e po jo karrigën e kam kështu. Prit, ta vendos më mirë. Mendimi juaj, zona e zotëri është i një rëndësie të madhe. Natyrisht pjesëmarrja sidomos me 6 tetor. Pjesëmarrja e analistëve është vlerë e shtuar e këtij emisioni. Në studio isha bashkë me zotin Adrian Collaku, zotin Rrahman Pacarizi dhe zotin Valon Syla, që i falenderoj shumë për pjesëmarrjen dhe ua bëj me dije se do jemi këtu për ditë. Edhe dy të tjera. Po ashtu, zotin Gashi e falenderoj shumë për pjesëmarrjen. Kërkoj ndjes që ju kemi mbajtur në këto orë të vona, për këto orë të vona ka përshtypje se nuk ekzistojnë në fushat zgjatet gjithçka, prishen oraret. Çami u bë në politikë jeni hise ju ka ra. Kështu po i bie. Faleminderit shumë për prezencën. Faleminderit ju që qëndruat me neve. Mirëmbëjtje, takojmë nesër në terminin tonë zakonshëm.